30-40 rezultati pas pjesës së parë 20 minutave të para. Një start më i suksesshëm në pjesën e parë i Golden Eagle Yllit, edhe pse Trepça e përmbylli çerekun e parë me rezultat 20-18. Për 4 minuta e 20 sekonda të para nuk realizoi asnjë pikë të vetme, patëm një seri prej 9-0 të Golden Eagle Yllit. E më pas pasoi edhe një seri tjetër prej 12-0 dhe u shkëput në plus 13 skuadra mysafire, para se Batën Tuna të realizonte 3 pikëshin për shihni Adnan Arslanagiçi, lojtari kryesor së bashku me Gjako Ripeni, ndërsa Arjan Çallaku me 7 pikë, 2 kërcime, 1 asistim, pati edhe 2 topa të vjedhur. Ishte fantastik dhe shpërtheu në pjesën e fundit të çerekut të dytë. Trevon Allen më i miri, pra startoi Takjanus me Tomasin, Alenin, Morinën, Çallakun dhe Hoffmanin, 5 e parë startuese, dhe me njëherë me të parën atje realizon Trevon Allen, figura kryesore në parket, më i miri, koshashënuesi më i mirë pas pjesës së parë, 17 pikë të tij për plus 12 e përsi. Gjako Ripeni fenomenale asiston, e pa atje bashkëpunimi mirë i Penit me Arslanagiçin, 8 pikë të tij, asistimi i parë i Gjako Ripenit, afron në 32-42. Hoffman me Chad Brownin, e vjell topin Chad Brown. Drilon Hajrizi i vetmuar dhe për mrekulli me treshën e tij karakteristike, gati pa kërcy fare atje mbi Arjan Çallakun, i cili qëndroi i tokzuar kësaj radhe, nuk kërceu fare. Trevon Usa, bukur e përcolli Gjako Ripeni atje, por nuk e pasoi me të parën, do t'ja kishte vjedh topin Peni, në brendi tani Hoffman, dalet në mënyrë të palijuar nga Arslanagiçi, është mjeshtër për të, apo jo, Drilon Hajrizi pas ka shkaktu faul, po, Driloni, i cili pak më herët reagon atje Endrit Elshani për faul të Arslanagiçit. Në fakt ishte Drilon Hajrizi, vendimi drejt i referve. Chad Brown bët e ditur se pas luajës me Paokun ka mundësi. Çfarë blokade, kundër sulmi shpejt atje. Arjan Çallaku për mrekulli ik në kundër sulm dhe realizon për 35-44. Pas asaj mini seria prej 5-0. Treshën e Drilonit u afrua rezultati në 7, të shohim. Sean Jones shkakton personale. Edhe një herë blokada fantastike. Ja teron atje Arslanagiçit, i thot jo zot, një anën tjetër. Thomas me një pasim fantastik, një horok pasim për Arjan Çallakun dhe plus 9 për mysafirët. Larry Thomas dhe për tanë, u friksu atje Larry Thomas nga blokada e Chad Brownit dhe e gjujti topin larg. Në ekranet e juaja Adis Beqiragiçi, të cilit si vjet nuk po i shkon ashtu si duhet. Nga 7 ndeshje vetëm një fitore kundër vllaznimit. Disfat nga Den Bosch Heroes në kualifikime për Champions. Disfata nga Braunschweigu, Paoku, Braunschweigu dhe Anvili në FIBA Europe Cup. Disfat nga Go Plus Pair këtu dhe javën e kaluar edhe bashkimi në 2 derbit kundër rivalëve kryesor për titull kampioni si vjet.
Fitoria vetme kundër vllaznemit para 2 javë në Pokët e Palestër. Është interesant të themi se të gjitha 4 ndeshjet e Superligës si vjet Pro Credit Superligës Trepçe ka zhvilluar në Minatori. Brandon Huffman, pick and roll I mirë atje, Chad Brown lufton. Një lojtar jashtëzakonisht kualitativ është Chad Brown, mirë, po nuk mund të themi se është dëshmuar si vjet. Ka luajtur për skuadra shumë kualitative. Arslan Agish me Chad Brownin, pick and roll I 2 fish në anën tjetër, Drilon Hajrizi, Arjan Qallakush, pranë tij luan me shpinë. Driloni është mjeshtër I kësaj loje, me kthim prapa I mrekullueshëm. Vështirë është me ndalë në Kosovë, po ka të lashe, shumë po ka të lashe, po luan I lënduar Drilon Hajrizi sonte, nuk po e lën skuadrën të vetmuar të Mushiqi, po mungon për shkak të lëndimit të krahut në ndeshjen kundër Anvillit 37 me 44. Tani kemi një seri të suksesshme të Trepçës. Sean Jones atje, dalet në mënyrë të palejuar. Të shohim vendimin. I thret atje referi Gashi Pudarollin dhe Kurtalanin për një mini konsultim. Ai ishte foul. Topi anash, Larry Thomas ka shkaktuar foul, nuk ishte gjuajtje në kosh, ishte në pyetje edhe cili lojtare kishte shkaktuar foulin, nuk e di pse çka, po sidoqoftë Larry Thomas është kjo personalja e tretë e tij. Drilon Hajrizi, Arjan Qallaku me mbrojtje të mirë. E shpëton këte Jackery Payne, tenton, nuk realizon, mirë e mbyll Sean Jonesin Gzimorina. Është interesant të themi se Sean Jones dhe fauli I Gzimit. Kërkon atje Adis Beqiragiqi fauli sportiv. Kërkon rishikimin e situatës nëse ishte faul jo sportiv apo jo. Pra pas rishikimit situatës, referi kryesor Gashi dhe Kurtalani marrin vendim se lojtari me numër 6 Gzimorina ka shkaktuar faul në sulm normal, pra nuk bëhet fjalë për faul jo sportiv. Tash edhe njëherë trajneri të përsëris, trajneri Takianos dhe Adis Beqiragiqi janë takuar vetëm një herë deri tash në Suharek, pra ka qenë 13 tetori 2021, pra para 4 viteve e 28 ditëve, para gati 4 viteve një muaj hajde të themi. Aso kohë Takianos ishte trajner I Arahovecit, ndërsa Adis Beqiragiqi Golden Eagle Yllit. Atë ndeshje e pat fitu Beqiragiqi 89 me 77.
Dhe kjo është vetëm takimi i dytë direkt ndërmjet këtyre dy trajnerëve. Gzim Morina lanson, bombardon dhe e përsin dy shifrore kthen tek Golden Eagle Lulli për 37 me 47 edhe 5 minuta deri në fund të çerekut të tretë. Payne me Chet Brownin. Bukur pick and roll i mirë, por nuk ktheu shpinën si duhet dhe nuk hyri në vertikale atje si duhet Chet Brown. Drilon Hajrizi mbetet i vetmuar. Tenton, nuk përgjigjet, por Arslan Agiqi është i vëmë. Sa bukur atje. Arslan Agiq asistoi, tuna i vetmuar nën kosh, realizoi për 39 me 47. Lojë e bukur tani e dy skuadrave, edhe plot kosha aksione të bukura, mbrojtje të mira. Hoffman dalet në mënyrë të paliuar nga Chet Brown. Tash janë spekulime, jo zyrtare, po aty ku ka tym, aty ka dhe zjarë, thonë. Bëhet fjalë se Chet Brown dhe Cedric Russell do të largohen nga trepça dhe bëhet fjalë po ashtu për rikthimin e Chandrës Myers. Michael Myers, një prej figurave qendrore vitin e kaluar, qendra më dominuese lirish mund të themi në elitën e basketbollit kosovar. Pritet të kthehet në Kosovë nga Superliga e Meksikos, ndërsa së bashku me të bëhet fjalë se do të vjen edhe një playmaker, do të shohim. Po ashtu, po spekulohet edhe për largimin e bosnjakut Adnan Arslan Agiqit pas përfundimit të ndeshjes me PAOK-un. Mirë, po gjitha këto janë jo zyrtare dhe spekulime, nëse do të jenë të vërteta apo jo mbetet të shihet. Ndërsa Trevon Allen realizon për 39 me 48. Tri personale ka Drilon Hajrizi, 8 pikë të tij deri tash, 3 kërcime, 2 topa të vjedhur, 2 asistime. Po e kryen punën e tij Driloni, edhe pse i lënduar. Po shohim që në vërtet mezi ecste parës, por mbeti në lojë. Russell tenton, nuk realizon, provoi atje Kapiti që ta përmirëson me kërcim në sulm, nuk arriti. Allen, bukur për Gzimor. Sa bukur atje në thellësi për Hoffmanin. Po e shfrytëzon shumë më tepër në pjesën e dytë Brandon Hoffmanin Takjanos. Faulli Batën Tunas, në fakt jo i Dardan Kapitit. Për mrekulli atje, do t'i ketë 2 gjuajtje të lira. Në pjesën e parë realizoi të 2 gjuajtje të lira, ndërsa tash i kthehet atje efikasitetit i cili e ka karakterizu prej 46%. Në pjesën e parë më befasoi duke i qelluar të dyjat. Sa e radhe, e qellon edhe të tretën, 75%. Nga vija gjuajtjeve të lira sonte Hoffman, fantastik, me të vërtet sonte ka kryer punë të madhe. Brandon Hoffman, 7 pikë të tij dhe 7 kërcime. Russell e shfrytëzon atje pick and rollin me Dardan Kapitin, edhe 5 sekonda. Mbetet i vetmuar, tenton, nuk realizon, por Amzili më i larti në kërcim në sulm për 41 me 49. Ka mbetur edhe 3 e 10 sekonda deri në fund. Trevon Allen, Gzim Morinën, futet atje në pick and roll, mbrojtje e mirë e Russellit. Thomas pret atje, pike, sa bukur e pa Trevon Allenin, edhe 1 sekond deri në fund, tenton, nuk realizon, kërcimi vazhdon. Mustafa Amzili situatën e spastron kundër sulmi shpejt. Mustafa Amzili në anën tjetër, Dardan Kapiti, Payne i vetmuar, tenton, nuk realizon. Hoffman edhe një herë dominon.
në kërcim fantastik është Brandon Hoffman. Kërcimi ti i 8 sonte, e ka dhe një blokad. Simorina me Mustafa Amzilin atje lufton i vetmuar. Për mrekulli me gjysëm horogun e ti kapiteni, pika ti e 5 për rikthim të e përsis 2 shifrore. Kapiti nuk gjuan atje pran Hoffmanit, lufte Arjan Çallakut. Mustafa Amzili ankohet atje, por i thot Artan Gashi e kam par, të ka godit topin në këmbë. Kërkon rishikim, po jo. Lisë Moshi e thiri njëherë, Fotis Takjanos, pas ta e nari tha ku për shkon. Po ta më tha për më ndru, me vërtet shumë energjik sonte skuadra e Golden Eagle Yllit në këte duel. Mustafa Amzili më i larti në kërcim. Kemi në 2 minutat e fundit. Tuna kërkon topin atje. Besoni apo jo, 3 sekonda ishte i vetmuar në pasim të topit. Brandon Hoffman gabon, tentoj që mja pasu Arjan Çallakut, ungut atje në pasim, pak po bëhet nervoz Brandon Hoffman, po nuk ka nevoj po bëhet nervoz. Dodhin këto gjëra, Arslanović për kapitin. Tani Kapiti dhe Ilis Shoshi, 2 reprezentuesit e Kosovës, ndeshja e parë para kualifikimet 2029, na pret kundër Shqipnis me 39. Çfarë koshi! E kap atje, ndihmësi Endrit Elshani kokën, e s'ka faj, me tabe në 100-ën e fundit, me shumë fat atje, Tuna realizon për 43-51. Trevon Allen e kërkon atje kontaktin me Gjakuri Penin. Personalja e dytë e Penit, vazhdimisht e kërkon kontaktin me Penin Trevon Allen, dërsa isha duke shikuar këtu referi Artan Gashi për shkak të reagimeve. Trajnerit Adis Beqiragicit, i cili po vazhdon atje diskutimin me Artan Gashin, i jep vrejtjen e parë. Herën e ardhshme do të jetë teknike. Allen realizon të 2 gjuajtjet e lira për 43 me 53. Ximorina largohet për pushu, me të vërtet e kreu punën për mrekulli kapiteni, dërsa Trevon Allen realizoi edhe pikën e tij të 20 pikë të Trevon Allenit. 4-3 nga vija gjuajtjeve të lira, po e shohim tani një Chris Cross, shkon atje me pikë roll Amzili, hapët shumë shpejt, depërton. Falli Ilis Shoshit. Edhe i thot atje trajnerit Fotis Takjanos, Popo, e shkaktova, qetësohu, mos përhani teknike. Sportist është Lisi, me të vërtet, kur e bën edhe e pranon. Sfati rrugdalje tjetër, e ndali me faul Mustafa Amzilin, reprezentuesin e Finlandës, nuk u përzgjodh për Eurobasket si vjet, ishte në përgatitje, ishte në mesin e 15-ve, por në fund nuk u përzgjodh në 12-shën e cila si vjet në Eurobasket zuri vendin e 4. Sa bukur atje, për mrekulli e vjedh dhe ik, afron rezultatin në 46 me 53. Pas gjuajtjes së lire dhe ky top i vjedhur dhe 2 pikë afron rezultatin në 7. Amzili Bashic për Risin. Bashic bukur për Ilis Shoshin. Lojtari me
Numër 23 Mustafa Amzili. Ja në ekranet e juaj, i lënduari Mikajlet Mushici është në pikë pyetje nëse do të paraqitet edhe kundër PAOK-ut. Herën e parë Huq Lisi. Edhe ai si vjet po ka të lashë me ekzekutimin e gjuajtjeve të lira, vetëm 33% të efikasitetit. Të dy gjuajtjet e lira i Huq Lisi nuk është karakteristike e tij. Viteve të kaluara ka qenë në mesin e ekzekutuesve më të mirë. Edhe tani një treshe mund të afron rezultatin në vetëm 4. A do të shkojnë me treshe? Jo, po shkojnë me Mustafa Amzilin. Me hap prapa, tenton, nuk realizon. Dhe Qereku i tretë mbyllët me 7 pike përsi. 16 me 13 u përmbyll ky Qerek në favor të Trepçës, po e shohim që në fund, pra të këtij Qereku, duke i falendëruar fillimisht lojës së mirë të Drilon Hajrizit, pak më herët, Trepça arriti që të futet në një seri. Fillimisht pra ishte Driloni, e më pas me kërcimet, topa të vjedhur të reprezentuesit finlandez Mustafa Amzilit, i cili realizoi 5 pikë rresht. Natyrisht e mos harrojmë edhe atë koshin shumë interesant të Batën Tunas në fund të sulmit me tabel me shumë fat. Trepça arriti që minusin prej 10 pikëve të afrojnë në 7. Padyshim janë në ekranet e juaj Trevor Allen, i cili është lojtari më i mirë në parket tek të dyja skuadrat me 20 pikë të realizuara, 9-7 është nga loja dhurues të basketbollit. Për 2 pikë, për treshe pak më i dopt, nga 5 tentime, një treshe, megjithatë 20 pikë të tij nga 53 të Golden Eagle Lullit, padyshim fuqi kosha shënuese, makin kosha shënuese Trevor Allen, të cilën në yll e solli trajneri Fotis Takianos, ai e kërkoi nga skuadra Kardicas nga Greqia. Në anën tjetër edhe Brandon Hoffman, qendra giganti, 208 cm, masiv, qendra masive. Pse i ka 7 pikë, megjithatë dominoi në kërcim, ka edhe 9 kërcime, të gjithat në mbrojtje, me të vërtet ka dominuar në mbrojtje, e lojë të bukur shfaqi edhe Ariani Qallaku në Qerekun e dytë, edhe në fillim të këtij Qereku, por më pas unë dal të shohim me kompostarton, me Bashicin, me Allenin, Qallakun, Shoshin dhe Risin. Batën Tuna, 7 pikë të tij, tek Trepça ende nuk kemi lojtar me pikë dyshifrore, 9 i ka Jackery Payne, nga 8 i kanë Arslan Agishi dhe Hajrizi, nga 7 Tuna dhe Mustafa Amzili, i cili 5 i realizoi në Qerekun e tretë, brenda 2 minutave të fundit të Qerekut të tretë. Arslan Agish kërkon pick and rollin atje, për të topi është për Golden Eagle Lullin, sepse e goditi në fund Arslan Agishin. Mire po referi Pudarulli, blokada atje fantastike Liz Shoshit, u fut atje Arslan Agishi deri në fund u zgjat, mirë po nuk llogaritin Lisin. Tani dueli 2-4-shëve, Arslan Agishit dhe Bashicit. Bukur Liz Shosh, aj. Sa bukur e bën këtë vertikale, pick and roll, Lisi u fut, topin në përcolli me relej, thonjë me fjalor të dikurshëm apo jo, kjo është blokada pak më herët. Mendoj se e ka kalu Lisin, por ai e mbriu atje dhe ja teroj. 9 minutat e fundit, sa bukur Amzili me këtë lëvizje mashtruese, lufton atje,
komplet krejt të mbrojtët. Tuna lufton nga prapa, ja vodhi topin Risit. Megjithatë, Ris nuk u dorëzua, e detyroi Tunën që të shkakton foul. Luft për çdo top, nuk po dorëzohen asnjëra skuadër. Është ngushtë 46 me 53, ja shikoni kur mendoj se e kreu punën Ris, nga prapa erdhi i batën Tuna, por e tërhoqi për Fanele. Arjan Çallaku i vetmuar tenton, nuk realizon për 3 pikë. Ris ishte më i larti në kërcim, doli për para, u vendos mirë. Mirë po, i rëshiti topin nga dora, mbetet rezultati. Ai i cili ishte në fund të 30 minutave, pra tash 1 minutë e gjysmë, asnjëra skuadër nuk ka shënuar. Të dy skuadrat kanë nga 3 sulme të huqura, Arslan Agiç depërton në fund. Ishte Liz Shoshja i cili shkaktoi personale, të shohim. Po, ufa. Arslan Agiçit i tregohet ndihma, është goditur atje, po ka të lashe me frymarrje. Të një gjuajtje e lirë për Russellin, i cili e zëvendësoi Arslan Agiçin, e realizon gjuajtjen e lirë. Edhe herën e dytë është i sakt. Janë këto pikët e para pas 1 minutë e 40 sekondave loj. Ja, mbrojtje e mirë, pressing zonal në tërfushën. Payne atje e ndërpren. E rikthen kohën në 23 sekonda, sepse vetëm topin e kishte prekur Payne. Kundër sulmi shpejt atje, kundër sulmi shpejt, del i shmangët presingut atje Trevon Allen, si duket është lënduar, ka shkelur keq. Bashish, airball i tij, e mbyll topin Russell, nuk e arrin për pak Liz Shoshi, 48 me 53. Vetëm 2 pikë të realizuara nga Russell, të dyat nga vija gjuajtjeve të lira. Interesant të themi se të dyja skuadrat kanë huqur tentimet e tyre nga loja, nga 3. Payne, dalet në mënyrë të palijuar nga Lovre Bashish. Personalja e 4 të Bashishit, i cili do të largohet në vend të tij, i kuadrohet Thomas. Lojtari me numër 4 personale. Vetëm 5 pikë dallim tani për Golden Eagle Yllin. Payne, bukur atje te Dardan Kapiti, me rolling, e do bon atje topin Ris, kundër sulmi shpejt Trevon Allen, i cili depërton në mesin e 2 lojtarëve. Dardan Kapiti shkakton personale. Edhe njerë Trevon Allen futet mes të Payne-it dhe Kapitit. Kapiti e ndalë në mënyrë të palejuar. Shkjo e para personale e Dardanit.
pick and roll I mirë po nuk e pasoj me kohë Larry Thomas. Reese, lëvizje mashtruese e tij. Mustafa Hamzili ka shkaktuar personale. Personalja e dytë e Mustafa Hamzilit. Të rivohet topi, edhe 7 minuta 28 sekonda deri në fund. Kërkon përsëri blokun atje, Trevon Allen e bën këtë. I krijohet hapësirë, Juan nuk realizon. Tuna u vendos mirë para Reesit. Russell. Personale e Joe Reesit. Alës gjatë 203 cm dhe tani personalja e parë e tij. Rikthehet në lojë kapiteni, I duhet përvoja dhe inteligjenca e Gzim Morinos, kapitenit trajnerit Takianos. E thret atje me u afru Hafmanin dhe Shalën, trajnerit Takianos. Sigurisht se do të rinkuadrojnë në lojë, ka nevoj për 7 lartësinë e tij, tentim për 3 pik drejt në duart të Gzim Morinos. Shikoni se si e mbron kapiteni topin, nuk lejon që t'i vjedhët. Edhe më tej, pra 3 minuta e 15 sekonda, nuk ka pik nga Golden Eagle Ylli. Vetëm 2 nga vija gjuajtjeve të lira Cedric Russell. Liz Shoshi, edhe pikët e para nga loja, nga cila do skuadër vim prej Liz Shoshit, I cili kthen 7 pike përsi, 48 me 55. Në anën tjetër me njëherë përgjigjet Payne për 50 me 55. Heshton dhe tani në 2 sulme të një pasnjëshme. Shoshi dhe Payne bombardojnë. Gzim Morina lufton me Hamzilin. Thomas. Shoshi është atje për pick and roll. Mbrojtje e mirë e Payne-it dhe të shofim se çka ka vendosur. Topi për Golden Eagle Ylli. Luft atje me top së bashku ka dalë Gjakuri Payne, ka pretendim këtu për faul. Çallaku në sekondën e fundit. Tenton Larry Thomas, por nuk realizon më I larti Mustafa Hamzili për Payne-in I cili depërton deri në fund për mrekulli dhe afron rezultatin në vetëm 3 pik. Shpërthen Gjakuri Payne me 4 pik të një pasnjëshme për të afruar rezultatin në vetëm 3, 52 me 55. Pika e 13 e Gjakuri Payne-it, I cili I ka edhe 2 treshe tjera përveç 13 pikve, 3 kërcime e 3 asistime. Lojtari I parë me pik 2 shifrore të Trepça. Në anën tjetër me 20 pik, 2 kërcime, 2 asistime, figura kryesore është Trevon Allen. Ndërsa Arjan Çallaku me 9 pik, betet kosha shënuesi I dytë më efikas. Tërështë mos harrojmë edhe kontributin e Brandon Hoffmanit, I cili do të inkuadrohet në lojë tash. Ka 7 pike, 9 kërcime, është në prag të double-doublit Brandon Hoffman. Sonte dominoi në mbrojtje me 9 kërcime. Brandon Hoffman, pra interesant është të themi se vetëm 3 kërcime në sulm I ka realizuar Golden Eagle Ylli dhe vetëm 2 pik I ka nga pas kërcimeve në sulm, pra pas përmirësimit apo second chance points. Në anën tjetër Trepça I ka 7, shumë pak pik të realizuara pas kërcimeve në sulm të dyja skuadrave, se Trepça I ka 7 kërcime në sulm, 29 me 28 në kërcime, pothuaja të niveluar. Payne pran Larry Thomasit, Gzim Morina dhe Mustafa Hamzil luftojnë njëri me tjetrin. Allen pran ti është Russell dhe tani
intensiteti i lojës është ngritur, shumë energjike të dyja skuadrat, po him në 5 minutat e fundit. Ndeshja është shumë dramatike, 52-55, Larry Thomas depërton, përbirohet në sjetull të Dardan Kapitit, realizon për 52-57. Matën tuna i vetmuar, pa nga aeroplani se kjo do të shkon deri në fund dhe afrohet në vetëm 2 pikë. 55-57. Bëri çka bëri, Adisi afron rezultatin nga -13 në vetëm 2. Larry Thomas. Një mbrojtje agresive. Russell të Trevon Alleni. Edhe njëherë të shofim. Kjo është situata dhe pse pretendojnë se kishte dëbuar atje topin nga dora e tij Russell, sidoqoftë loja vazhdon. Mustafa Hamzili, ja vjedh topin Trevon Allen, kundër sulmi shpejt. Larry Thomas. Çfarë blokade Mustafa Hamzilit, i cili ateron kundër sulmi shpejt. Gzim Orina, kapiteni, shkakton personale të mençur, taktike. Larry Thomas u blokua, blokat monstruoze Mustafa Hamzili, shikoni, shkoj atje dhe e blokoj Larry Thomasin, çfarë shkëputje atje Mustafa Hamzili, te pat atje të mushiqi u ngrit për këtë blokat prapa atje koshit. 4 minuta e 30 sekonda deri në fund të kësaj ndeshje, e cila u bë dramatike tani. Golden Eagle Lulli e shpërdoroi atë përsim prej 13 pikëve, në anën tjetër Gjakori Payne me treshe, 2 treshe të një pasjeshme. Eri kthen e përsin e Trepçës pas plot 20 minutave loj. Fakt 23 minutave loj. 4 minuta deri në fund. Gjakori Payne eksplodoi në çerekun e 4. Tani me këto 2 treshe të një pasnjëshme, Trepça Eri kthen e përsin, edhe 1 sekond me tabel Gjuan Hoffman e shpëton Arjan Çollaku te Gzim Orina, i cili Eri kthen e përsin minimale 58-59. Çfarë lufte po bëhet në minatori nga një ndeshje e cila ishte me një intensitet jo fort të lartë, një intensitet mesatar. Tani Gjakori Payne deri në fund, lufton atje Larry Thomas. Hoffman e pengoi gjuajtjen, ndërsa Larry Thomas i mështat shkurtin me kërcim në mbrojtje. Thomas e organizon sulmin. Me personale në sulm nga Brandon Hoffman. 58-59. Është kjo e përsia parës, ndrimi i 9 e përsis ishte pasi dolin e përsi Trepça 58-57. Largohet Brandon Hoffman, në parket kthehet Joe Reese. Përgatitet edhe Liz Shoshi për të rikthyer në loj. E përsi minimale Gjakori Payne, 16 pikë të tij. Eksplodoi Trepça parës tash me 2 treshe të një pasnjëshme, dhe tani edhe Cedric Russell, adhurues të basketbollit, e këto duani me ndigju. Cedric Russell është kjo vetëm treshja e 3 e tij në këtë kampionat pas 17 tentimeve. Në çastet vendimtare 61-59 treshja e Cedric Russellit, treshja e 3 në këtë kampionat në përgjithësi pas 17 tentimeve. Ja, Russell për trimin e 10 të rezultatit prej njërës të skuadra tjetër në këtë duel. Trevon Allen dalet në mënyrë të paljuar nga Dardan Kapiti.
Patën tuna e nisi serine tresheve, e vazhdoi Jackory Payne dhe përmbylli Cedric Russell me treshën e 3-3 dhe thash karakteristike Cedric Russellit është se si vjet pra në 4 ndeshje duke përfshi edhe këtë duel nga 18 tentime ka realizu vetëm 3 piksha. Sonte 5-1. Pra para prakisht kishte 4 huqje dhe herën e 5 realizoi për 3 pik. Trevon Allen realizon herën e parë, herën e dytë e huq dhe mbetët e përsia 61-60. Do të rikthehet në lojë Larry Thomas. Bohim në 100 sekondat, 140 sekondat e fundit. Dardan Kapiti për pick and roll atje. Payne me Kapitin nuk ja jep topin, vendos të shkon deri në fund. Tenton, po Dardan Kapiti e përmirëson për 63-60. Kërcim në sulm, pikët e para të Kapitit dhe kërcimi i pari Dardanit në çastet vendimtare. Lovre Bashic ka bon atje. Kapiti përpaksa nuk e volli këtë top, e shpëton Lisi. I vjen atje në ndihmë Trevon Allenit me treshe. Trevon Allen e barazon rezultatin në 63-63. Çfarë drame! Pika 24 të Trevon Allenit, treshja e dytë e tij. Po futemi në dal nga dal në 1 minutë e gjysmë të fundit. Russell ka shpërthyer tani Russell në çastet vendimtare. Jackory Payne edhe 4 sekonda. Lisi e pengon. Luftë e madhe. Amzili e fiton këtë sulm dhe është faul. Të shohim i kujt, i Joe Risit. Si duket? Po? Apo jo? Trevon Allen po thot të shohim. Po, Trevon Allen prej prapa pas ka shkaktu faul. Do të jenë 2 gjuajtje të lira për Mustafa Amzilin. Ishte kjo treshja fenomenale mbi Kapitin dhe Russellin e Trevon Allenit. 24 pikë të tij, fantastik. 1 minutë e 20 deri në fund. Mustafa Amzili realizon gjuajtjen e parë të lirë për 64-63. Dy nga vija gjuajtjeve të lira, pika e 8 dhe pika e 9 reprezentuesit finlandez Amzil. Por 65-63 time out ka kërkuar Fotis Takianos. Është ky time out i dytë i trajnerit të mirënjohur grek. Edhe vetëm 1 minutë e 20 sekonda ka mbetur deri në fund, po ju rikujtoj që Beqiragic dhe Takianos janë takuar vetëm një herë në karrierën e tyre, janë përballur njëri me tjetrin. Takimi i parë dhe i vetëm i tyre ka qenë me 13 tetor viti 2021 kur Takianos ka qenë trajneri i Rahovecit, ndërsa Beqiragic e ka udhëhequr pikërisht Golden Eagle Yllin aso kohe. Beqiragic kishte fituar me 89-77 dhe sonte. Dhe ajo i kishte kushtuar Takianosit me shkarkim, në fakt me shkëputje të kontratës me marrëveshje të dyjanshme me Rahovecin aso kohe, pasi që ishte gjiroja e 6 e kampionatit 2021-22 dhe Rahoveci kishte vetëm 1 fitore dhe 5 humbje. Ishte ajo humbja nga Beqiragic dhe sonte ka dëshiruar që t'i revanshohet Beqiragicit. Natyrisht po flasim në mënyrë sportive, sepse para takimit ju nuk e pat, po u takuan dhe biseduan Beqiragic dhe Takianos, kanë respekt njëri për tjetrin, sidoqoftë 1 minutë e 20 deri në fund. A do t'i revanshohet Takianos Beqiragicit apo Adisi do ta ngrit rezultatin në 2-0 në përballje direkte me të mbetet të shihet edhe 1 minutë e 10 sekonda. Kush? Dardan Kapiti ka shkaktuar faul ndaj Lis Shoshit. Nëse janë gjuajtje, po, janë gjuajtje të lira.
Lisi si vjet nuk është i mirë në vinë e gjuajtjeve të lira. Sonte i ka huqur 2 tentimet. Dhe në total si vjet nga 8 gjuajtje të lira ka realizuar vetëm 2 herë, që është 22% efikasitet. Në qastet vendimtare Sonte nuk i dridhë dora, 65-64 për qendrën e Golden Eagle Lullit dhe përfaqësuesës së Kosovës, pika e tij e 8. Dhe në qastet vendimtare Lisi barazon. 1 minutë e 8 sekonda deri në fund, drama arrin maksimumin në minatori. Kush do të shënoj fitoren e dytë dhe kush do të hapsoj humbjen e tretë? Mbetet të shihet. Kemi hyrë në minutën e fundit. Jackery Payne për Russellin. Trevon Allen është pranë tij. Russell mbite. Tenton, nuk shënon. Arjan Çallaku tek Reese. Dhe Reese te Thomas. Kërkon më shpejt që të kalojnë në anën tjetër. Thomas nga banka rezervë u friksuan për 8 sekundësh. 8 sekonda deri në fund të sulmit. Larry Thomas, mbrojtje mire Trepqës. I vetmuar atje, Çallaku, sekondat e fundit. Tenton, nuk realizon. Edhe 20 sekonda e 80% deri në fund të Mushiqi në këmbë atje. Ndeshje për infarkt. Adhurues të basketbollit me të vërtet. Kur filloi çereku i 4, disi intensiteti ishte i ulët. Askush nuk ka paramenduar se do të kemi një dram të tillë. Mirë po ato 3 treshe të cilat i filloi Batën Tuna, i vazhdoi Jackery Payne dhe i përmbylli Cedric Russell, e rikthyen e përsin në 61-59. Duhet thënë se deri tash e përsia ka ndruar anë, besoni apo jo, 10 herë, dhe kemi 9 barazime të rezultatit. Çfarë ndeshje u shndrua duelin mes të Trepqës dhe Golden Eagle Lullit. Të dyja skuadrat duhet thënë se në këtë periudhën e pas Covidit kanë nga 2 tituj të fituar rresht. Pra Golden Eagle Lullit 2020-21 dhe 21-22, ndërsa Trepqa 23-24 dhe 24-25. Dhe të dyja këto skuadra duhet thënë se kanë qenë të udhëhequra nga Ustahi Adis Beqiragiqi. Ja po i shihni edhe krahasimet e 2 lojtare kryesor, Allen dhe Payne. Kush do të jetë më i mirë në fund? Rezultati barabart do të shkon deri në fund. Jackery Payne, a do të kemi vazhdime? Payne, Thomas, shkon atje. Jackery Payne, depërton deri në fund. Dhe 3 sekonda pa përfunduar ky sulm. Lis Shoshi shkakton personale, shikoni atje edhe Erion Kastratin. Timeout i tretë. Adhurues basketbollit u ndala duke shikuar atje Fotis Takianosin, i cili bënte me dorë që u kry, po më pas e kërkoi edhe timeoutin, ishte duke pyetur nëse ka timeout apo jo. Nuk e kam të qartë, edhe një herë të shohim, pra ja, kjo në pikët e Lis Shoshit, ndërsa do të ishte interesant të shohim këtë faullin e fundit dhe deportimin të Jackery Payne-it, nëse ka mundësi regjia, derisa po zgjat timeouti, të shohim pra
priti Gjakuri Pejnë depërtoj. Dhe ky është momenti kur Lis Shoshi shkaktoi personale, u difishua nga Larry Thomas, po u vonua atje Lis Shoshi që ta mbyll korridorin e depërtimit. Thomas e ndihmoi, po Lisi u vonua që ta mbyll vin fundore. 65-65, Gjakuri Pejnë do të jetë në vinë e gjuajtjeve të lira, 100% është efikas nga gjuajtjet e lira sonte 4-4, ka 16 pik, 4 asistime dhe 3 kërcime Pejnë, po është i pagabueshëm nga gjuajtjet e lira. Në përgjithësi, pra në këtë edicion 100% efikas. Gjakuri Pejnë s'ka huqur asnjë gjuajtje të lirë dhe vazhdon të jetë 100% efikas. 66-65. A do t'i përsëritë të tyllit ajo që është përsëritur ndaj Prishtinës dhe Go Plus Pejës. Realizon të dy gjuajtjet e lira për 67-65. Trevon Allen depërton, tenton dhe përfundon ndeshja me 67-65. E kap kokën atje Fotis Takianos. Përshëndetet me Adis Beqiragishin, i cili e ngrit rezultatin e përballjeve direkte në 2-0. Shumë shpejt po shkojmë me intervistat pasi kemi edhe shumë pak kohë. Coach Takianos, very intensive game, very dramatic game. You were 13 points behind at the end. You lost the game. It's the third game in the row that you are losing very close. What happened tonight? First of all, we are playing on the road with a good team. I mean, we were able till the moment that we had the forces to stay and control the game and the table with our tactic. The game changed when our guards get fouls, so we had foul trouble, and the second and most important thing is that they were tired. So in the moment that they get tired, because of the small rotation that we have, they took bad decisions. But at the end of the game, I have to say that the winner decided with a foul that happened behind the backboard for a player that he was trying to pass. I mean, in basketball, games has to be decided in a different way. Both teams, and I congratulate Trepsa's team for sure for the win, but cannot decide it like giving a call that the player is out of his, it's behind the backboard. Thank you. Pra, adhurues të basketbollit shumë shpejt po e përkthej trajneri Takianos, tash ka qenë plus 13 në fund, e ka humbë ndeshjen, është ndeshja e 3-3 të cilën po e hup me rezultat të ngushtë. Çka ndodhi sonte, tha ishim përpara luaj të mirë, po në fund tha playmakerat ton, lojtarët fundor ton u lodhën shumë. Patën të lashë me personale dhe duke pas parasysh se kam rotacionin e shkurtër, pra jo dhe shumë zavendësime të lojtarëve fundor,
ne bëm shumë gabime, bëm vendime të gabueshme në fund, mirë po edhe duna të them të potencoj se në fund ndeshja u vendos me një faul i cili u la prapa tabelës dhe pati pra dyshime për faulin i cili u referua dhe tha ajo me të cilën e përmbylli është se një ndeshje e tillë nuk do të duhej të vendosej në një mënyrë të tillë. Ishin fjalët e trajnerit Takianos, ndërsa tani do ta kemi shumë shpejt edhe trajnerin Adis Beqiragiqin. Again, very intensive and very dramatic game. This time you won at the end. You were 30 points behind, but somehow you managed to come back and to win, to achieve very, very close win. What happened tonight? First, like this is really league game. You know, with the stress, with the nerves. We played very bad the first half. And the second half we just give everything to catch them. So they scored, I think, 25 points in the second half, which is very good, means very good defense. But we still have problem with the scoring. You know, we don't score, and I don't know. The most important thing for us, you know, to have this scoring. And I don't want to say, I must say, we have a Chad is injured. He played with a little bit, you know, as a pain. We have Sean who is injured, Tmusic is injured, Drilon is injured. We have 4 injured players. They are playing, but we have that problem, you know. You will be playing against very tough team, PAOK, on Wednesday. Will the team be ready? Will the injured player be ready for PAOK on Wednesday? Yeah. I will give 2 days off. So I never give 1 day either, you know. But I must give 2 days off and try to make some therapies to prepare them for the game, you know. Otherwise, we cannot do like that. Thank you very much. Thank you very much. Pra, ajo që tha Adis Beqiragiqi, pyeta se ishte minus 13 pikë sonte, disi arriti në fund që të mbri yllin dhe ta fitojnë ndeshjen në mënyrë dramatike. Çka ndodhi sonte? Adisi tha, po Adisi, kemi luajtur shumë dobët në pjesën e parë, por në pjesën e dytë kemi shtrënguar mbrojtjen, kemi shënuar 25 pikë dhe me një mbrojtje të mirë arritëm të fitojmë mirë, po ajo që kemi pikë të dobët është shënimi i pikëve, po huqim shumë pikë dhe këtë duhet ta përmirësojmë, po ashtu u ankuan në numrin e madh të luajtarëve të lënduar. Chet Brown ka luajtur i lënduar, Sean Jones është i lënduar, Tmushici nuk luajti sonte i lënduar, Driloni është i lënduar, kështu që është i lumtur me një fitore të cilën e ka arrit. I pyetur se të mërkurën mbrëma e pret ndeshja me PAOK-un, një ndeshje shumë e vështirë kundër një skuadre jashtëzakonisht të vështirë, e cila është në top 3 të skuadrave të Superligës greke aktualisht. Tha, po për herë të parë në presja në Trepç do të jap 2 ditë pushim lojtarëve të mi, sepse duhet të shërohen, të rehabilitohen të gjithë lojtarët e lënduar dhe po shpresoj që deri të mërkurën të jenë të gatshëm për ndeshjen me PAOK-un. Adhurues të basketbollit, ishte kjo e tëra nga edhe një ndeshje dramatike në minatorin mes të Trepçës dhe Golden Eagle Yllit, me të cilën po e përmbyllin këtë natë të bukur basketbollistike në Art Motion.